përsëritje, për këtë arsye. Do të thotë ke një mendim që do të ndryshojë. Unë do të flas për kallëzimin penal. Nëse jo, të flasësh unë çipa në rregull, flas pa zotit çipa. Okej, fol, fol. Jo, jo, po tani ta vaj. Po ta dëgjojmë thotë se për kallëzimin, kallëzimin ju e keni publikuar. Po lutem, madha fjalën zonja Duma e mora fjalën. Nëse do të marrësh fjalën, merr fjalën, ç'bën gjithë këto për dredhje tani, vazhdo. Nuk bëj për dredhje. Po pa do vash tani vazhdo. Ja këto. Po ç'është kjo tani më thotë? Raca Sicilës i përkas, madha fjalën zonja Duma edhe një herë tani, ju nuk mos gjykoni mbi atë që themun. Flisni ju dhe flasni me fjalën se i kërkove që pari kolegu të jetë i kujdesshëm dhe ju duhet të tregoni një kujdes. Po ju pra jeni kujdesshëm se unë mora fjalën. Me mua do të tregosh shumë me kujdes në fjalën. Qetësohu. Tani jo, qetësohu ju, unë po kërkoj drejtën time. Të lutem. Ma dha fjalën zonja Duma. Nëse ma dha fjalën po të drejtohem. Nëse do t'ua japi juve, po ja jap juve, ju a dhash unë, vazhdo. Sot kallëzimi që ka bër ministri i drejtësisë është një akt ripolitizues i procesit. Sepse qeveria dha një të dhënë shumë shteruese kolegja Anila, kur tha gjykatra e Strasburgut e ka detyruar shtetin shqiptar të rikthej hetimet dhe për të gjetur dy vrasjet e pasbardhura. Pra, është një dhënë që detyrimisht i adresohet jo shtetit politik, po i adresohet shtetit juridik. Dhe shteti juridik përfaqësohet më së shumti nga prokuroria, qoftë kjo e posaçme apo qoftë e nivelit bazik që në rastin konkret ka qenë prokuroria e Tiranës. Dhe këtë proces më herët në krye të kohës së 12 viteve duhet ta vazhdonte. Dhe madje me detyrimin publik për të hedhur sqarime edhe kur kishte të reja dhe kur s'kishte të reja. Tani kemi një indicie dhe është indicia që po përkon me kallëzimin penal. Indicia është marrë nga audio zbardhja që është në fakt vetëm transkripti në dijenin e publikut, por ne në prokurori nuk e dim çfarë është dorëzuar, se mund të jetë dorëzuar një audio, siç është dhe pretenduar nga kolegu. Kështu thotë gazetari. Po, madje në një replikë që ka pasur sot kolegu Hoxha, me Berisha. Me zotin Berisha, po. I thotë edhe me figurë, po. Edhe me z, e ketë shkruar, po, është ja në faqen publike. Doktor, mos fol shumë, thotë kanë kapur situata, ma. Situata artanur, është ai. Është në e kam kapur kokën me kasetë. Indicies i shtuar diçka më tepër. Pra, një pretendim i cili juridikisht nuk është provuar që është provë, se kjo duhet parë, nuk mund të shpejtohem, mund të flas për këtë. Mbivendosja e një kallëzimi që është, mendoj unë, është një akt që e ripolitizon çështjen. Dhe po të shikosh sot në gjithë mediumet tona, palët janë ndarë njësoj si e diskutua në periudhën e post 21 janarit. Unë danë duke... Shumë. Dhe që kuptim ka që Ministri Drejtësis i drejtohet spakut? I kërishë. Se duhet të patronazhoj? Ka dhe diçka që duhet të them, do shta këtu mund të rrujë Ministri Aspiro Pali. Ka një gjë, është një pretendim i qeverisë dhe i shumicës për drejtësinë e re. Dhe duke pasur besoj në epiqendër, spakun si organi më i ri edhe më, dhe byron e hetimit, sepse këtu duhet të themi dhe nuk e përmend, se procesin e hetimit, në fakt e kryen Byroja Kombëtare e Hetimit, nuk e kryen SPAK-u. SPAK-u është një organ i prokuroria që vazhdon. Por, OPG-ja dhe të dhënat për këtë gjë ndoshta do të duhej nëse e ka dosje, dhe kjo është një çështje që ne mund ta përflasim përderisa s'kemi dijenin. Dhe nëse në këto 4 vitet e fundit nuk e ka bërë këtë detyrë, kjo drejtësire, ky është një problem serios. Është problem, është një vetë deklarim serios. Ardhja e kësaj çështje në tryezën e drejtësisë përmes po e themi, strukturave dhe institucioneve politike, se dhe ministri është një institucion politik, pamërësisht se është brënda ekzekutivit, kjo është një qështje që rikëthen për sëri atë që e kemi shijuar në pikun e tranzicionit tonë, në ripolitizimin e drejtësisë dhe të institucioneve.